Lexonin shenja po na ndjek. Po shumë jam e mënycum, bes po di shka me fol. So finali këta të rit, plus. Ai nuk ka vend këtu, ka ardhë veç po na provokon ai pis. Alia. Alia ma ka vra maje flamurin. S'ka për qytetarë me njëjnë bo. S'ka ver kur kuna i bo. Na ka qek Ai që të në Kumanov, nalo pak, që të në Kumanov, e ka hongër tatlien, e ka dhitë e psin. Alia ma ka vra gjalin, Alia i ka vra lëgjën e trima, Alia i ka vra 8 milic i ka vra, i ka lonë nonët pa gjem, nuset pa burra, thmin i ka lonë jetima, ata milic që janë Maqedon, ata janë gjem të tonë. Po veç ky e ka bu, ky qivia këtine. Po, ky është i poshtër. Po, ky në Kumanov nuk ka ven, ky s'ka ven as Maqedoni. Ky hiç ka kërkun ven mo. Po, ama ky mësi po vjen Kumanov, unë që ky ka me shku në Zajaz me ble një shpi. Në Zajaz ka me shku me ble një shpi, aty ka mu i bo kujshi. Ta këshyri që shpeqojmë kujshillëkin. Po. Po, edhe i lus popullatën, mas gjuni me gur, mas shani, për hatër flamurit, për hatër Shqiponjës, për hatër Sopotit, për hatër Mostrumit atje, për hatër kombit shqiptar. Po, se Alia se një kombin. Alia i korruptum. Po. Jo lus, mas bëni poter, mas asine, bollo për ato. A e ka morë barakën e zi.